vënohet, po, pa tjetër. Nuk e quajnë këtë justifikime të tipit. Po çfarë justifikimi? Mëzuri pak gjumi, pse më po, se di. Pa që më tepër që sot s'ke shanse sot me zile ti ke don. Mund të zgjohesh 5 herë. Nëse të ndodh mund të ndodh radhë apo ne po flasim për njerëz të cilët janë kronik në këtë pjesë. Pra ti gjithmonë arrin 15 minuta, 20 minuta gjysmore me vonesë. Në fakt edhe çon një mesazh, po ja se erdha, se ja rrugës, se kështu se ka më të shëmtuar. Kur ne vonohemi, ne dashje pa dashje japim mesazhin dikujt tjetër, dikujt që mund të jetë shoqja shoqëron e mirë ose kolegu ose edhe shefi e ti shefja e tjerë tjerë i japi mesazhin që ti nuk je i rëndësishëm mjaftueshëm për mua. Të disha të pyesja. Po ai ime është un në një farë mënyrë jam më i mirë se ty. Kjo pra është për keq kuptim në këtë rast, sepse po ta shikoni me insertin është në bazë të studimit që është bërë nuk është se e bëjnë gjatë gjithë kohës me koshient. Ervin, domethënë marrëdhënia shoqërore dhe mund të tolerojmë, se e kemi parasysh ai shoku që na vjen gjithmonë me vonesë për punë madhe ose se për çef kemi dalë. Po në punë tolerohet, a mund të kemi besim tek njëri që vjen gjithmonë me vonesë? Po në punë nuk e shans që ta bësh... Pra punë ke plot, sa të duesh? Po varë se për çfarë pune e ke fjallën, apo... Për shumull... Jo për transmitime direkte, sigurisht. E tha psikologja... Velbona. Pa? E tha psikologja që varë dhe si e rritur, e kupton? Për shumull, unë kur kam... Që një vorë kam parë mamin që vraponte, punon dhe në institut projektimit numër 1, më qonë të mua të një grua, se nuk kam shkuar në kopësht, të hëndë markë punon të... Të unë i dytë besa, po? Por, kishte edhe paradite dhe në pasdite, dhe arrinë dhe ti bënd të gjitha. Ndërko, kur unë kam punuar, si atashuar permanent, Pranqit dhe Europës, Parlamentit Europian dhe Gjukatës Drejtë Njëriut, aty ka qenë një shkollë në vete, sepse aty ishin oraret dhe nuk bëj fjalë fare dhe e bëjt si një edukat. Po të bërë rutinë. Po, dhe nuk ka gjë më të mirë, dhe unë zëronisht ato shokrët e ngushtë, apo misin e gjitha i kam edukuar, në thojza, dhe unë nuk e toleroj. Nuk e toleroj edhe diçka... Për ty është e pa...